Unë i këthëm në studio, e tash më shkua për një dënvistën e panë për nësot, do flasim sa i përket shregullimeve që mund t'i kemi nga tokat e larta, qëndrimi i gjati ullur, qëndrimi në telefone, shumë mos aktivitete fizike, cilat zakonisht janë ashkallon. Gjitha këto, pa dyshim që i kanë dëmet edhe pasujat, e për të full sa i përket gjitha këtyna, të ftua në studio, kemi fizioterapeutin, Fuad Shoti. Fuad, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, faleminderit për ftesën. Mirë mëngjesi edhe prej meje, Fuad, mirë se erdha. Faleminderit. Hajde rrim drejt gjeli. Mande mundemi me mon kritika. Fuad, për ndryshe si je? Mirë, mirë. Okej, na vjen mirë. Edhe na mirë, shto va pak, po gjithsesi puna vazhdon, po besoj njëjtë edhe për juve. Njëjtë. Ka probleme shumë tas. Ndryshon kjo me stint apo si kur shfaqen këto probleme zakonisht? Problemet varen edhe prej stinëve, por këto zakonisht verës jo. Nuk janë shumë të shprehne, ma shumë janë të shprehura gjatë vjeshtës dhe dimrit. Sidomos problemet reumatike që kanë pacientat. Okej, okay. Do me thonë pse gjatë verës jo? Janë temperaturat të lajta? Janë temperaturat normale, temperatura nxehtë, trupi ka nevojë për vitaminën D, dhe kështu që nuk janë shumë të shprehne, sa janë shprehne gjatë dimrit apo dhe vjeshtës. Qytetarët shkojnë në pushime, më shumë të shprehin. Do të thotë noti ju ndihmon pak. Patjetër. Ka shumë faktor, po që ju them krejt gjithë qytetarëve shfrytëzon e verën. Detin. Me marrin gjitha ato vitamina që ai sjell. Vitaminat e mundshme. Zoti na ka kriju natyrë të mirë, sidomos neve shqiptarëve. Bregdetin e kem afër. Po, ndale me masëve që kemi fotografit në ekran të qëndrimi ullër. Kreta ta që punojnë do shta me orë të tëra para kompjuterit dhe rinë veç ullë. Qëfar probleme mas shumë të mundën me hasë? Do të të pacienta që punojnë në zyre, problemi që është maj shpeshti janë problemet me qafë. Apo që shnijet në popull me unazat e qafës. Ka shumë faktorë dhe ka shumë probleme që i bin këto, po njona ndërto është qëndrimi gjatë para kompjuterit, niveli jo i duhur i monitorit, dhe të shumica jonë edhe ullja që bëhet në karrika është ullja shumë e keqe. Përveç pjesës cervikale apo pjesës qafë, qëndrimi gjatë ullur dhe qëndrimi gjatë para kompjuterit, shkaktan edhe deformitet në pjesën e poshme të shpinës, apo në pjesën lumbale. Kjo zakonisht qëndrimi gjatë ullur, o shumë i shprejum tash pesha dhe kove të fundit të femijet, që rrinë shumë gjatë në iPad, telefon, edhe shfaqet na në fizioterapi e njohim si qëndrimi skoljetik. Jo skolioza, do dalën që skolioza me qëndrimi skoljetik. Do thotë të femijet kove të fundit tash shumë e shprejnë kjo, si dukuri i pevrejnë në ordinanca tona, që po kanë shumë probleme. Shfaqen edhe me anomalit ndryshme, ka dhe komplikime tjena shëndetësone që lidhën pikrish me këtu? S'kisha më thonë komplikime tjera, për thëmë, të rriturit zakonisht shfaqet sindroma cervikale që shenjohim na, edhe sindroma lumbale, apo edhe lumboj shjallgia. Por të fëmijet, unë e thejkë si në gjithmoneve mas shumë të fëmijet, është shfaqet shumë qëndrimi skoljetik. Dhe kjo po shkaktan pastaj deformitetet tjera fëmi, po ndikojnë edhe faktor tjerë, jo veç qëndrimi në iPad ato të ashtë kove të fundit edhe qantat shumë tronat e fëmijet, po ndikojnë shumë bankat në shkollën, shumicën e rastëve jo të përshtatshme, njëjtën bankë mësën fëmija i klasës 9 edhe njëjtën fëmija i klasës parë, dhe të kushtet nuk janë edhe ashtë favorshme në vendin tonë. Keni pas ju vetë pacient që kanë ardhë nga qëndrimi gjatë ullër edhe kanë ardhë me lymdim prej te edhe në të shatë cilat kanë qenë ato këshillat e juja që i keni? Po, raste qëndrimit para kompjuterit dhe qëndrimit gjatë në zyre kemi për çdo ditë raste, po që trajtimi nuk është si të probleme tjera, është trajtim më i thjeshtë, por nëse trajtohet me ku, se nëse po ka vënesa dhe problemi po bëhet kronik, atëherë po na shkaktan edhe neve problem edhe pacientave. Për të dy palët po është shumë sfiduese trajtimi i tutje. Po shpeshan qëndrimi vanët edhe nga pajisit e punës që janë tryeza, karriget, qysh duhet me qenë një ambient i punës ideal për gjitha ta persona dhe cilët pjesën më të madhet punës të tyne e kanë karriget? Shumica pacientve, do të shumica e njerëzve që ullën zyre, gjithë mbështetjen e tyre gjatë gjithë ditës,
e kanë bën pështetjen të rakolë, është kjo forma kështu cilën e morën, qëndrimi duhet të jetë, karrika duhet të jetë shumë afër trupit, pjesa e poshtë me karrikës duhet të mbështetet pjesa lumbale, pastaj niveli monitorit duhet të jetë nivel drejt me sy, dhe jo me tavolina, karrika duhet të jetë më afër tavoline, jo qëndrimi i zgjatëm drejt tavolines, ka shumë kushte tjera që duhet mi plëcu. Është kjo pamja ideale? Kjo është pamja ideale. Edhe karrika po ashtu? Shumë e vërtet, edhe pjesa lumbale, do më thonë pjesa poshtë me shpinës gjithmonë duhet më pështetet në fundin e karrikes. Se shumica e njerëzve, shumica e qytetarëve dhe pacientëve që vinë, i tregojnë se qysh mbështeten edhe i shohim na për çdo ditë mbështeten me pjesën trakale, me pështetën me pjesën e mesme të boshtit korrizor. Andaj kjo shkakton edhe deformitet në pjesën trakale, edhe në pjesën lumbale, edhe në pjesën cervikale. Se është qëndrim jo i drejtë, jo normal, jo anatomik i boshtit korrizor. 90 90 90 është qëndrimi ideal. Po, lë, po shohim në fund të trupit që dhe i 90 gjojt, 90 kukat, 90 boshti sipër. Me mendu çdo herë, sa po jemi ul. Edhe nëse nuk mundet gjatë gjithë kohës, spaku. Në të shumë të një. Ka shumë rëndësi, unë e pacientat të mi ju thamë gjithmonë që shfrytëzon e kohën e pauzës që e keni për drekë, shfrytëzon e pak me zgjatje, me ushtrime, në zyre, kuda që jeni, janë shumë atë favorshme. Largonë pak kohën e pauzës, merë janë i ushqimit pak, edhe shfrytëzon me zgjatje. Ndërkësht e kjo fotografia tjetër që po e shohem, a është një qëndrim ulër i mirë apo jo? Jo, nuk është qëndrim i ulër i mirë. Shpina nuk është mbështetur te karrika. Mund të themi gjysë është i mirë, po. Komel shu trupin. Më një herë, rrëmbullakusin krah, edhe nuk është qëndrim i duhur. Shpina duhet të jetë mbështetur për karrike. Edhe gjithmonë, edhe pacientave ju thamë edhe këto mjetet ndihmëse që janë karrikës që vendosen, as ato nuk janë shumë profitabile. Mas mirë ti është ti vetë me korrektu gjendjen tonë, sesa që me korrektu së ndryshëm të karrikës, edhe ato nuk janë... Janë ato mbështetëset, janë të mira? Pa, janë të mira, po mas mirë ti është gjithë njerës janë të vedishëm edhe mundën me kontrolu vetën, edhe mundët me bo një qëndrim të vetën normal. Nuk ka nevoj për korrektus, për deri sa je jaft, tja që të vetës kushtë që mund është menaj drejtë. Sepse pastaj problemet po janë të mëdha shumë. Nga cilat musha mësë shumë të kemi shfaqe të probleme të tila, përmende që nuk përgjësejnë asë fëmijët nga qëndrimi në telefon ose mjetët ndryshme teknologjike, po nga cilat musha keni më shumë temi pacient që vinë me probleme të tila shumë. Kove të fundit mësë shumë të janë moshat e mesme. Tash mund të thojmë moshat 30 dhe në moshën 50 vjeqare. Këta janë më të shpesht me këto rase, sepse shumica atyre punojnë, e bojnë jetën e zyres, kësha me thonë. Punojnë kohë gjatë, punojnë spaku të torë në zyret e tyre, dhe kjo përshkaktan deformitete. Do të thotë mosha e mesme. Po unë që shtash edhe maherë të theksin kërësorën e vetë të fëmit. Shërimi duhet të fëmit, sepse pastaj me rritjen, ata për rritjen bashkë me problemin. Kështu që ti parandalojmë problemet në start të fëmijët, ti korrektojmë ju bëjthirë prindve, ju bëjthirë mësuzve, profesorve që të kenë kujdes me fëmijët në shkolla, nëse shohin edhe kisha dash që ti bëjthirë, si të ketë kontrola sistematike në shkolla, që shkollë nga una stomatologve, që shedijune, duhet të ketë edhe nga una fizioterapeutve në shkolla, sepse i parandalojmë shumë problemet të fëmijët. Kur po vim, pastaj fëmijët, kur po bëhet një mosh, po shumë ma problem edhe për neve, edhe për fëmijët. Ti regulojmë fëmijët, mos të rritëm fëmijët me problem. Si kur ndodhë mosha pjekuris, kur ndodhë mosha e pjekuris se e shtrav, atëherë aj problem është i pari këtyshe. Mas të vëqjemi tek fëmijët, unë e këm një pytje, më ka rastis me dëgju edhe me pa që kur fëmijët të kanë një rritje shumë të shpejt, ndodhë që boshti korrizor mundet me ju shtramua, është e vërtet? Mundet, që që thash ma heret, mundet më konë skolioze linde. Se kemi skolioza strukturale dhe funksionale. E mundet më konë skolioze funksionale. Të rritje të shpeshta mas shumë të ndodhë, ka probleme që shfaqen të gjojtë. Se njëja gjunit është njëja jo stabile. Se ndërtohet vetëm muskuj të mbajnë, nuk është për shambull si njëja kërdhok, dhe sëse të boshti korrizor mundet më qenë. Thash mundet më qenë skolioza funksionale. Skolioza për shkak qëndrimit, jo duhur të fëmis, pastaj nuk po rritet bashkë me problemin, edhe rritja e shpesh, nëse e ka fëmija një skolioz të linde, edhe prindrit nuk e kam vrejtur, ose mësusja, atëherë fëmija po rritet bashkë me problemin.
edhe kjo mundet më konjona prej arsyev, po që ndikon diçka nëse fëmija ka formësimin e duhur, aktivitetin e duhur fizik gjatë jetës, rritja shpejt duhet më marr. Rritja shpejt nuk është që ndikon te bushti korrizor, vetëm nëse për shkak të aktivitetit jo duhur të fëmijës, po. Po nëse fëmija e ka një jetë sedentare, e bën shumë rrin iPad, në telefon shumë kohë gjatë, kur lexon është shumë si në fotot që i pa më herët, atëherë fëmija rritet bashkë me problemin. Ajo është e vërtetë në ato raste. Po, apo ndryshe Fuad, këto pajisje, si të mos karriket e buta, dhe shpesher mundet me ta jepë, ndërshta një komoditet që mundet mos me qenë dhe i shëndeshëm, ndërshta banka shkulloni, jam jetit të fort, amin, po që ndërshta ta imponojnë atë shëndrem korrekt, cilin po e preferoni edhe ju. Ta imponojnë, por edhe karrike, edhe ato du t'jenë mesatarisht forta, mesatarisht buta. Nuk do të thotë që të ketë, unë edhe pacienti i dëgjoj shumë, për shkak të pacientë që kanë probleme me bushtin korrizor, më tregojnë, thonë, kemi flejt dikun ku është fort. Nuk duhet flejnë. Pacient duhet flejnë në shtratin e tyre. Shtrati është adekuat, shtrati mesatarisht i fort, është shtrati i duhur. Nuk ka nevojë që të flejnë në dysheme, ose dikun për shkak dhimbjes shpinës, jo ka rekomandu dikush ndonjë mjek popullor, diçka, ajo është rrëpsisht e ndalume. Duhet të flenë shtratin e tyre, shtrati duhet të jetë mesatarisht i fort, që kemë gjithë në shtëpia, ajo shtrati i duhur. Edhe të fëmija, karrikat janë shumë të forta, bankat janë shumë të forta, po që fëmija duhet mësusjet e tërhek vrejtjen prindrit në shtëpi, dhe kështu që fëmija të rritet në njërë korrekte dhe bosht i tyre të korrizor, mos të pësojnë ndonjë deformitet, sepse po, shumë problem. Ndërkaq, këto mjetet që janë për shembull për me qëndru drejt kushdo që i vënën, a i ndihmojnë apo jo? Qoftë korseti ose qoftë mjetet e tjera? Ndihmojnë, thash, deri te pjekuria e eshtra mund të ndihmojë te fëmijët, por te moshat e shtyra nuk ndihmojnë. Te moshat e shtyra kur ka ndodhur pjekuria, më e mirë është një kontroll te fizioterapeuti, një tretman i duhur muskular, sepse nëse ka ndodhur veç pjekuria, janë pjekë eshtrat, atëherë nuk ka rezultat të ato, në shumicën e raste ma shumë bëjnë dëmë sesa që kryjnë ndonjë shërbim, sepse ato njën e nani dopsojnë muskujt, edhe njën tjetër e mbojnë korrekt trupin, për njën tjetër i dopsojnë muskujt. Une nuk preferoj as të fëmija mu vendosë. Ma shumë ja preferoj një program të ushtrimeve të bëjnë, sesa ta vendosin një korset për mbajtjen e kafazit krahërorit drejt pjesës torakale. Unë ju propozoj ushtrime, me 2-3 ushtrime ti e zëvendëson cilin do kërset më të mirin, nëse është me 2-3 ushtrime ti e rregullon qëndrimin tënd, sidomos te fëmia, sepse te fëmia është shumë rezultatet i merr shumë shpejt. Si janë muskujt, janë tri e shtrat. Po, gjithçka është më e lehtë. Normal. Po, a ndryshe Fuad ka pajisje të cilat janë adekuate, përveç këtyre që i përmenda, apo janë vetëm aktivitete fizike, me qenë se shpeshe nga kanë arsis me pa që edhe mjekët rekomandojnë që herë pasin e gjitha ta që kanë punën ullën, të zgjohen në këmë, të bëjnë një ecje të shpejt, disa minuta, disa sekunda, dhe të kthehen prapë në karrikën e tyre. Është ka efekt kjo? Ka efekt shumë. Është efektive? Mjetës ka, po aktiviteti fizik, edhe ajo është pjesë aktivitetit fizik. Unë një shlodhje ndoshta? Unë shëndeti i muskulit që ndrën të zgjatja. Edhe të sportistit edhe gjithkun, unë ju tregoj që zgjatja para loje dhe mbas loje është shumë efikase. Edhe zgjatjet në zyre, kudo që jeni, zgjatjet janë shëndeti i muskulit. Si duhet bën ato zgjatje? Ka shumë lloje zgjatje të naza, po do të thonë pjesë cervikale, zgjatje në pjesës lumbale, zgjatje muskujve paravertebral, po zakonisht bën zgjatje muskujve të mëdhenj, zgjatje muskujve të këmbës, muskujve hamstring, muskujt kuadriceps, ka shumë lloje që tash pacientat mundet mu informu përmes YouTube-s. Ne i bodhen në shpe. Ama nuk duhet bazohen edhe krejt në YouTube, për mu po vin të konë vinë shumë pacienta që janë dizinformun për këto. Mundet me u lëndu keq? Mundet me u lëndu edhe në YouTube, në këto rjetë, gjithkush postan që ka tja doj qefi. Êshtë një keq informim? Keq informim shumë i madhë. Sidomos, kom shumë raste, sidomos të problemet e bushtit korrizor, shumë pacienta, se tash 2-3 mesh kur ti ke një dhimbje, ke një shqetësim, në trupin të në të vazhdimisht kima hi me ledzu për atë problem, dhe në shumicën e rasteve po i keq kuptojnë pacientet. Për qita është mirë me bo, me bisedu me profesionistin shëndetësor, edhe me marë tretmanin e duhur, edhe këshillën e duhur.
Po ndalemi edhe tek tokat, tokat e larta janë ndoshta një prej distandove që krejt grot edhe femrat, krejt grot edhe vajzat i pëlqejnë edhe i mathen. Po sa mund të me qenë kjo e dëmshme për boshtin kuryzor apo për këmbën? Mundet me qenë e dëmshme nëse përdoret në baza ditore, edhe në baza të rregullta. Se nëse mbahet për 2 orë, 3, nuk është që shkakton ndonjë problem. Shkakton një tendosje të lehtë muskujve të këmbës, por që me një pushim të shtëpia me ngritjen e këmbëve mbi nivelin e trupit, relaksohen muskujt edhe kthehen në gjendje më mbarshme. Por din të shkakton, që shpeshojmë edhe në foto, din të shkakton shumë probleme te gishti i madh. Në fizioterapi e quajmë hallux valgus. Por unë më shumë po do të thotë nëse përdoret në baza ditore, në baza të rregullta 8 orë gjatë 5 ditë javës, mundet më shkaktu probleme. Mm-hmm. Por nëse përdoret zakonisht në kohë më të shkurta, nuk është që shkakton probleme. I pastëmik rrezikut për këtë pjesë. Kohëve të fundit për vrejqe edhe vajzat, gjitha femrat, gjitha grat, ju kanë këthuj patike. Komoditetit. Komoditetit ditore. Mm-hmm. Po për dyshe fuat ka edhe të mbathrat ndryshme të cilat thuhet që janë anatomike. Po duke që ortopedike. Nga një ortopedike dhe anatomike, nësë zgaboj? Po që janë edhe anatomike, po shpreja duhur është ortopedike. Ortopedike, okej. Okay. Po më duke që ka një janë po keq kuptohet edhe si gjdo loj këpuce po i vjet, a jem e rëtjem? Keq kuptohet, tash në treg... Vështar keq përdoret? Keq përdoret. Në treg ka shumë lloje, po që pacienti mundet me pa dhe me vrejt vet kur e bën mbathjen, e shenë që është tamam fleksibile, shumë e mirë. Tash ato dallojnë, nuk ka diçka që na mundet me vërtetu atë punë. Bile kemi pa probleme të shumta nga mathjet e këqija, për shembull patikat ose çfarë do kofte këqija, që këmba ju shtramohet, më më thon, të gishti i madh që bëhet një asht? Po, për ato fulla pore, hallux valgus. Okay. Hallux valgus është në kontakt me të fortin, ashti është ligji fizikës, ashti i përgjigjet nga ngarkesës. Mm-hmm. Tash në kontakt me të fortin, fërkimin në nënstop, ashti shkon turri, turri. A mundet me u heqë veç me operacion aja, apo? Kove të fundit, nëse nuk ka përparu shumë edhe si hiqet, në ordinancën tonë trajtojmë me shockwave terapi, mm-hmm. është me goditje. Është shumë i mirë, është aparat i ri që është dalë në treg edhe okay. I marrim rezultate kogja të mira. Ka raste me një asht të tillë të lindur? Po, ka shumë. Shumicën e rasteve është normale. Shumicën e rasteve është trashëguese. Okej. Okay. Trashëguohet. Gjenetike. Po që rregullohet. Mm-hmm. Ka probleme tani të tjera për ikpucave, është edhe spina bifida, më falni, spina kalkanea, është një asht i cili del në thëmbër, edhe ai trajtohet në fizioterapi. Tash kohëve të fundit po trajtohet shumë mirë me shockwave terapi, mm-hmm. edhe në mos të madhe po hiqet, nuk po ka nevojë për ndërhyrje radikale, mm-hmm. kirurgjike, kështu që fizioterapia ka përparuar në mos të madhe, jo veç në botë, po edhe të ne në Kosovë, edhe të gjithë kolegë, mjetë tash po i kanë të gjithë edhe po rregullohen këto probleme në mos të madhe. Po, me që se falet pak a shumë edhe për në banimin e mjetëve, janë të kushtueshme këto fizioterapi? Janë të kusht... Në vend, po mendon tretmani apo mjetet e fizioterapi? Edhe mjetet edhe tretmanet edhe gjitha ushtrimet që ndështë ta bëhen. Nëse e shohim natyrisht jetesën e Kosovarve. Nëse e shohim jetesën e Kosovarve, gjithë shka ka një herë është trajt. Mm-hmm. Po problemi është që ndallim me vendet e Evropës, ku unë e kom ndjek trajnimet shumë ta, mm-hmm. nuk qmimi është relativisht shumë i ullët okay. në Kosovë. Një tretman, kisha me thonë që këtu e merë me 20 euro, atje nuk e merë me 100 euro. Mm-hmm. Edhe këtu, edhe kolegët e mi, edhe gjithë, isha që kryin shërbime shumë të mira, fizioterapeutike, mm-hmm. po tretmanit nuk janë të kushtushme, po që thash, ka njëherë këtu gjithë s'ka na do këtë shtrajt njëve. Po për shëndetin... Nuk është po, kisha shumë asë jo, edhe pse ka raste shumë që kush ai që nuk e ka mundësin, i ndihmojmë, besoj të gjithë kolegët, është kjo. Mas parti... Pjesa humane. Profesioni shëndetësor është human, spari. Mm-hmm. Okej, okay, Fuad, për fund, një këshill, ndoshta mundem me përbyll këtë intervjis me një këshill për këtë ata që përna për cilin. Këshilla jame është që të kujdesen të merren me aktivitet fizik, të kujdesen për shëndetin, të bëjnë vizita të fizioterapeuti, apo të cili të kush do qofë për profesionistëve shëndetësor, dhe
kujdesen për ushqimin e tyre, aktiviteti fizik është i domosdoshëm. I domosdoshëm. Kuat, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe për juve. Mirupafshim. Faleminderit shumë.